thank you very much for sharing all your thoughts and ideas with us. For me, it definitely has been very interesting to listen, and I've learned a lot again. Faleminderit për shkëmbimin e idejave dhe mendimeve tuaja, për mua së paku ka qenë mjaft interesante. I mean, I can sense around here the table, and this also goes for discussions I have with people in other formats, that there is a lot of frustration, and I think some of you have mentioned it. Kam një mendim që nga ky diskutim dhe diskutimeve të tjera që kam pas me persona të tjerë, që popullin përgjithësi ose ju jeni shumë të irrituar sa I përket problemeve që ekzistojnë në sistemin të procesit qytetar. I think there's a lot of frustration when it comes to this whole process of electoral reform. As someone I think rightly has said, so it takes up a lot of time and energy, and I think it should have been dealt with for quite some time. E di që ka shumë irritim sa I përket reformave zgjedhore, pasi që ka marrë një energji shumë të madhe për neve, dhe tani siç e përmendni dikush më herët, kanë kaluar 15 vite dhe prapë merremi me reformat, diskutimet që të sillen mbi reformat zgjedhore. As I've said in my opening statement, the winner doesn't take it all, but the winner has responsibilities. Siç e kam cekur në fillim të hapjes të këtij takimi, nuk duhet që me pas, nuk është vetëm te fituesi I kësaj gare, po është më shumë tek fituesi I cili e merr përgjegjësinë me qëndru pas interesave të qytetarëve. And I think here, in particular, when it comes to this electoral reform, I think there are responsibilities with the political parties, but also with the civil societies, to push, to help this to come through. Dhe kur flasim këtu për reformat zgjedhore, është të mbet që të jetë një angazhim edhe prej partive politike, po edhe në njëjtën kohë nga shoqëria civile. And then, I mean, it has been mentioned, yes, of course, the donors do play a certain role in Kosovo, and probably my country is a big donor in Kosovo, and I have a feeling that donors play a role which is probably far too large for them. Siç është cek më herët, e di që donatorët e luajnë rolin e vet në zhvillimin e demokracisë në Kosovë, dhe dakordohem që me të vërtetë donatorët e luajnë edhe një rol më të madh se sa duket. But this takes me to the third level of responsibility I would like to address in my final words. Dhe kjo më çon të thotë në fjalimin e fundit sa I përket përgjegjësisë. I think the presence of the donors in all spheres of Kosovo, not only in election reform, has been quite present, because there was a lack of responsibility of those who in fact should have been bearing this responsibility. Donatorët kanë qenë më aktiv në sfera të ndryshme të fyrë, pra edhe sferën e zgjedhjeve, për një arsye shumë të rëndësishme, pasi që aktorët që I përkasin atyve sferave nuk e kanë marrë përgjegjësinë, se nuk kanë qenë mjaft, nuk kanë qenë aktiv atë sa duhet. I would like to address a second thought in my final words. Dua të adresoj mendimin tim të fundit, pra në fjalinë e fundit. We are talking now in general. I mean, we're looking towards, and I would like to leave a bit the field of reform, but I would like to look to the elections which are coming up in November, and the ones which we're probably going to have next year, the general elections. Pra duhet të flasim, duhet kemi një diskutim sa përket zgjedhjeve lokale që do të organizohen në nëntor dhe në përgjithësi zgjedhjeve nacionale që do të organizohen në vitin e ardhshëm. Of course, elections are about power. I'm not naive. Nuk jam naive, është kuptohet që kur flasim për zgjedhje, flasim për fuqi. But elections are also about development. Por zgjedhjet po ashtu ndërlidhen edhe me zhvillimet. You can look at all kinds of statistical data and so on. Of course, you will always find exceptions, but in general, countries which are not democratically ruled, meaning they didn't go through a process of democratically held elections, are usually not countries which are prospering. Duhet të theksohet nëse I lexojmë të vëna të ndryshme për shtete të ndryshme, shohim që shtetet të cilat nuk janë ju kanë
parashtruar strukturave demokratike të zgjedhjes të një qeverie janë zakonisht shtetet të cilat janë më pak të zhvilluara. As I said, this is a general observation. You will always find an exception, but these are very particular exceptions. But I think for countries of the size of Kosovo, and my country is maybe a bit bigger than Kosovo, but we belong to the same league of small countries, not very rich in resources. For us, for such countries, democratic procedures and democratically run institutions are extremely important in order to be able to be prosperous. Edhe njerë për ceki, kjo është një perceptimi imi i përgjithshëm, por çka është më rëndësi, duke marrë parasysh për shembull Zvicrën dhe Kosovën pasi që janë shtete të vogla, me të vërtetë struktura demokratike dhe institucione